të patëm edhe një qytetar që tha se nuk jo martu me dosëm, po më ka marrë vetë nusja. Të shohim, bashkë kisha dosht me ditë se qysh ka ndodhë. Qysh ka marrë nusja këta. Përshëndetje, si e ne? Mirdita. A mund të shmëna u prezent? Rajem Zabërza. Ma herët në the që nuk keni bo dosëm para lufte, po vetë e të ka marrë nusja. Qysh ka ndodhë? Ja, ka borë një marrë mirë, po si gjithë të tjerë, si ptartë. Atë pengon të nga i sen dosma të sotit, a jënë konë ma mirë atëherë? Pa, si pas modësis, mirë ja bojnë tash, mirë e bojnë e kanë bo dhe atëherë, qështu.